Emisioni Pyete Hoxhën. Emisioni Pyete Hoxhën. Çdo të njëjtë nga ora 14 drejt pas drejti nga studio numër 3. Emisioni Pyete Hoxhën. Me hoxhëllar të ndryshëm nga treva tonë shqiptare. Emisioni Pyete Hoxhën. Emisioni është i drejtë për drejtë dhe kontaktuas 0041 44 56 99 03. Emisioni Pyete Hoxhën. Radio Pendimi, Kur'an, Ligjërata, Ilahi, emisione të drejtë për drejta, të gjitha në një vend, tek Radio Pendimi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu të ndëruar dëgjues të Radio Pendimit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu të ndëruar dëgjues, vëllezër dhe motra të Radio Pendimit, kudo që jeni dhe kudo që na dëgjoni, pranoni përshëndetjet tona të përzemërta nga studio numër 3 e Radio Pendimit në Prizren. Të nderuar dëgjues, pra kjo është emisioni Pyete Hoxhën, çdo të njëjtën nga ora 14 deri në orën 15:30 minuta, pra transmetimi bëhet nga studio e Radio Pendimit numër 3 në Prizren. Pyetje dhe përgjigje me hoxhëllar të ndryshëm që për sot kemi ndjerën dhe kënaqësin që përsëri kemi të ftuar hoxhën e nderuar nga qyteti i Ferizajit Faruk Lohaj, të cilin pra e përshëndesim me selam aleikum dhe i dëshirojmë miqardhje. Aleikum selam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mirë se vjen. Edhe juve Allah i shpërbleft për rrugtimin tuaj nga Ferizaji në Prizrenin ton të bukur. Të ndëruar dëgjues, nga ky moment 0041 44 56 99 03 dhe Skype i Radio Pendimi, po ashtu edhe rubrika dërgo mesazh, mbesin të hapur për të gjithë dëgjuesit e Radio Pendimit që dëshirojnë të i bëjnë pyetje direkte hoxhës së nderuar Faruk Lohaj nga qyteti i Ferizajit. مرحمة بكرم طال Pra të ndëruar dëgjues, do të mbesme të bashku deri në orën 15:30 minuta, pra gjithsej 90 minuta së bashku me hoxhën e nderuar. Pyetjet të vinë nga ju në 0041 44 56 99 03 dhe përmes Skype-it Radio Pendimi dhe po ashtu edhe përmes rubrikës dërgo mesazh. Pra emisioni është i drejtë për drejtë dhe kontaktuas nga studio numër 3 e Radio Pendimit në Prizren. Kalëm tek një pytje parë, cila ka rritë për mes rubrikës dhe dërgo mesajt, thotë selam aleikum, Allah ju ndëroft juve dhe në studio dhe hoxhën, kam një pytje për hoxhën, thotë unë fale dhe jam imbuluar, desha ata di, pasi që po vjen dimri dhe veshëm jakhme të trasha, a banë që shamin me shti për fundi jakhnës, pra kjo është pytje parë e kësaj dëgjuese. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah. Bilalemin, o salatu o salamu ala nebijina Muhammed o ala alihi o sahabetihi e gjmajin. Pasi që filloj me emrin Allahot, atë e falëndërojmë dhe pejti ndihim kërkojmë, dërgojmë për shëndeti për Muhammedin alaihi salatu o salam, familjen e ti dhe të gjithë ata të cilët e pasojnë rrugën e ti deri në ditën e kiametit. Wa alaikum salam wa rahmetullahi wa barakatuh. E falëndrojmë Allahun që Allahu e ka udhëzu motrën tonë me vënu shamien, me falë namazin, me ju drejtu Allahut subhanahu wa ta'ala. E pastaj mbulesa i ka regullat e veta. E prej regullave të mbulesës është që mos të duken pjesët e trupit, apo thëndryshe pasi që na e kemi mbulu trupin ton me rroba, rrobat mos të jenë të ngushta dhe mos ta vizatojnë ose mos të paraqesin vijat e trupit ton. Kështu që femra dhe mashkulli për pjesët që kërkohet të mbuloj, do të mbuloj sa më mirë dhe sa më shumë që ato nuk të dokun. Kështu që une nuk them që me shti shamien nër jakhne, letjet shambia mbi jakhne ose mbi mantil, kurse
nëse na nerr çafa, atëherë mund të përdorimi shalle me të cilat e rrethojmë apo e mbështjellim çafën tonë, kështu që me një shall tjetër e mbështjellim çafën, kurse me shami e mbulojmë kokën tonë, e mbulojmë edhe supët. Wallahu Teala a'lam. Allah e shpërbleft, pyetja e dytë thotë, jetoj në Europë, a ban me më lejen e kerit, se po më në vitet për mi qu fëmijët në shkollë, kam dëgjuar se është haram që femrat e vëzit kerin, andaj nuk e di sa është e vërtet, kërkojnë nga ju një sqarim. Allah e shpërbleft. Me të vërtet, Allahu Gjellëshanhu e ka përësit për nga merin sallallahu alaihi wasallam, që gratë e ti dhe gratë e muslimanve, mos të dalin pa nevoj për shpëpive të tyre. Dhe ka thonë Allahu Gjellëshanhu në Kur'an, wa karne fi bujuti kunne, dhe rini në shtëpit tuaja. Dhe me thonë, fillimisht kërkohet për i femnës që mos të dal për shpije së saj pa nevoj. Mirë po, kur ajo ka nevoj për me dalën me e shku në shkollë, vetë që ose është në shkollë, apo e ka një punë të mirë të ndershme të pastërt, atëherë asaj i lejohet dhe ajo duhet të shkojë në punë apo në shkollë apo duhet të shkojë tek të afërmit të saj. Në rast të sikur që është jeta në Evropë, edhe tek ne në Kosovë, femnës insha Allahu Teala i lejohet me pas leje edhe me vëzit. Fillimisht domthon Allahu Gjeleshanu na ka porosit që ne si musliman të jemi të shkath, edhe meshkujt, edhe femrat. Çdo zanat mirë, çdo zanat hajrit, duhet ta di edhe femra, edhe mashkulli, sepse është zanat i cili i kontribon vetvetes, pastaj edhe familjes. Andaj është mirë dhe bën dhe është e lejushme që femra të din mas pari vozitjen, të din me vozit kerrin, edhe aeroplanin mujt me mësu me vozit, le din me vozit. E pastaj ajo kur ta vozit kerrin, kur ta ka kerrin e vet, del edhe shkon edhe i qon fëmijët e vet në shkollë, apo vet shkon në shkollë, apo vet shkon në punë, apo vet shkon në tek familja e saj, por gjithmonë ta ket një leje prej burrit vet. Ose mund ta ket një leje për daljen prej shtëpisë, një leje të përgjithshme. Për shembull që burri thot, ti ki leje prej meje që për çdo ditë me qu fëmijën në shkollë edhe me shku mi marë, ose ki leje dhe s'ka nevoj mu më vetë për ditë që ti me shku në punë, në atë punën që shkon, ose në shkollën të cilën ti punën. Të më thonë, në qovë se gruaja është e kujdeshme, e merë lejen dhe e vozit kerin me kujdes, me gjithmonë duke pas frikën dhe Allah dhe lëshanhu, dhe gjithmonë duke mundu që të arruj në derin e vetë, edhe në derin e burit vetë, edhe në derin e familjes së saj. Allah e shpërblef, thotë gjëndëruar, të ndëruar dhe gjusë, ne vazhdojmë me tutje pra drejt për së drejtin nga studio nr. 3 me emisionin në pyet të hoqë, mësafir në studio është hoqë Faruk Lohaj nga qyteti i Ferizajt, 0041 445 6993, dhe Skype i Radio Pendimi, pa ashtu edhe rubrika Dërgo Mesazh, janë këto adresat tona të rregullta për të gjithë ju që dëshironi të parashtroni pyetje hoxhës së nderuar, pra Faruk Lohaj nga qyteti i Ferizajt. Andaj ne po mbërko kalojmë tek pyetja tjetër e radhës. Radio Pendimi, Kur'an, Ligjërata, Ilahi, emisione të drejtë për drejta, të gjitha në një vend, tek Radio Pendimi. Emisioni është i drejt për drejt dhe kontaktuas në kontaktoni 00414 586 9903. Po, të nëruar dhe gjuhës, vazhdojmë me tutje me telefonatën e parë për sot. Selam aleikum, për shëndetje, kush paraqitet? Selam aleikum, paraqitet një dhe gjuhës e regu për emisioni tuaj. Pa? Kam një pyqi për hoxin. I marë disa i pasi premier, nuk e kam premier kut, po janë të paraqitet në televizor, pika vendofil. Por në përmbajkin e tyre ka 1.3 gram alkohol. A mund t'i pi apo jo? Po, kemi të qartë pytjen, faleminderit, selamu alaikum. Shpërblesin. Dhe, po, vazhdo me përgjigjin shalë. Allah, shpërblesin.
Elusim Allahun Gjeleshanuhu që fillimisht të i shëroj të gjithë smurit ton, e të shëroj edhe dëgjusën ton. Allah subhanahu wa ta'ala është shërus, Allah është ai i cili e jep shëndetin ton, Allah është ai i cili na sprovon me smuje të ndryshme, andaj ne fillimisht kemi obligim që të kërkojmë prej Allah subhanahu wa ta'ala që ai të na shëroj. E kemi për obligim që prej Allahut Gjeleshanuhu të kërkojmë shërim, e pastaj edhe ilaçet kur i përdorim, edhe ato hapat apo çka janë ato ilaçet të cilat i përdorimi, kur ti marrmi duhet t'i pimë me bismillah, edhe të kërkojmë prej Allahut subhanahu wa taala që atë ilaç të na i bëj ilaç, sepse ilaçi vetvetiu nuk ndikon, nuk vepron. Asnjë gjan këtë botë nuk vepron vetvetiu. Por vetëm veprën ashtu qysh Allahu Gjeleshanuhu ja ka dhën fuqin. Andaj, ilaqit, Allahu Gjeleshanuhu ja ka dhën fuqin e ilaqit. Sikur se helmit, ja ka dhën Allahu Gjeleshanuhu fuqin e helmit. Andaj, edhe helmi s'mund të veproj vetë pa fuqin e Allahut, pa caktimin e Allahut Gjeleshanuhu, edhe ilaqi nuk mund të veproj vetë pa caktimin e Allahut Subhanahu wa ta'ala. Esaj për kësë përgjigjës Allahu a'lem, do më përderisa ai alkohol, nuk është alkohol i cili pihet, por është alkohol medicinal, me sa duket dhe ashtu duhet jetë, atër, si pas fjallëve të hëgjëllarve, nuk ka problem, insha Allahu ta'ala, për me përdor. Elusim Allahu në gjellëshanhu, që ta shëraj dëgjusën ton, dhe ti shëraj të gjithë të smurit ta. Allah e shpëlef o gjëndërua, ne vazhdojmë tutje me pyetjen e radhës, se cila ka rritë në rubrikën dërgo mesazh, thot një motër muslimane, kam një pyetje për hoxhën, thot, jam e mbules, kam të drejt në prezencë, kam të drejt në prezencë të burit të vajzës me nejt pa mbules, pra, a kam të drejt në prezencë të burit të vajzës me nejt pa mbules, pyetja është. Në prezencë, të burit të vajzës. Po dhëndrit. E falendrojmë Allahun Gjeleshanuhu, fillimisht e lusë Allahun Gjeleshanuhu që ta të jep bereqet vajzës sate dhe dhëndrin tanë, që të i baj prej muslimanëve të mirë, prej besimtarëve të mirë. E pastaj, dhe më thonë, dhëndri ka të drejt me nejt me vjihrën, sepse nuk i lejohet ati që të martohet me vjehrën. Kështu që Allah alem, domthon, nuk ka problem në qofë se dhonëri, domthon, e sheh vjehrën, ose domthon, këse ka të drejt edhe me i full për dore. Kështu që insha Allah nuk ka problem. Wallahu alem. Vazhdo me tutje të ndëruar dëgjues 0041-44-56-993, pashtu dhe për me Skype-it Radio Pendimi dhe rubrika Dërgo Mesazh mbesin të hapër për të gjithë dëgjuesit tanë që dëshirojnë të i parashtrojnë pyetjet e tyre për hoxhën Faruk Lohaj nga qyteti i Ferizajt. Dhe të ndëruar dëgjues, po më vërko kalojmë tek mesazhi radhës që thotë selam aleikum. Ju përshëndes juve në studio dhe hoxhën e nderuar, pyetja ime është kështu, a është mirë për çdo ditë me thën kuluvallahin, pasaj nasën dhe felekun dhe me afry ujin fëmijëve, pra burrit vetit e kështu më radh, pra është të preferueshme një gjë e tillë. Për çdo ditë? Po, çdo ditë domethënë ka shuar thotë. Mirë. Allahu Gjeleshanhu e ka zbrit Kur'anin dhe e ka bërë atë shifaun, e ka bërë atë shërim. Kështu që është mirë që ndonjë herë, por ju për ditë, është mirë që ndonjë herë muslimani ti lexoj Kur'an edhe vetë vetës së vetë. Mirë po jo për çdo ditë. Andaj, ndonjë herë, kur e sheh ti të nevojshme se fëmijëve tu, apo burrit tanë, apo vetë vetës, ka nevoj me i lexu Kur'an, atër mund ti lexosh. Mirë po jo me bënë këta për çdo ditë. E në anën tjetër, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka përgjigjur që për çdo ditë ne ta lexojmë ti lexojmë këtë sure vet. Domthon pas çdo namazi, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka përgjigjur që të lexojmë kul huwallahin edhe dy kul audhat. Domthon kur e lexojmë drekën, masi domthon kur ta falmi drekën, masi ta kryjmë namazin, kur i bëjmë edhe tespet, e kënojmë
kul hu Allahin edhe dy kulaudhat. Gjithashtu, masi që falmi i këndijin, e këndojmë kul hu Allahin edhe dy kulaudhat. Gjithashtu, kure falmi jatsijen, e këndojmë kul hu Allahin edhe kulaudhat. Do mënë, mas drejkës, mas ishinis edhe mas jatsijes, e këndojmë nga një herë. Kurse, mas namazit të sabahot edhe mas namazit të akshamit, i lezojmë nga tri herë. Kështu që në gjohë se ne praktikojmë këtë praktik, këtë porosi, këtë sunet për nga merit sallallahu aleyhi vesellem, insha Allah, Allah ka më narujt edhe nuk këna me pas probleme. Por në gjohë se në do njëherë kemi do një problem, atër dëmëhon bën që të lezojmë këtë sure vetë vetës apo familjes tonë. Mirë po jo me bën këto tradit të përdiqme, jo me bën këto përdiqme. Nuk ka nevoj këta me ba përshëtetit, përvesen në qëse dikush ka nevoj, atër i lezojmë këtu edhe japim atë uj me pi, e insha Allahu e shëran. Radio Pendimi, Kuran, Ligjërata, Ilahi, emisione të drejt për drejta, të gjitha në një vend, tek Radio Pendimi. Emisioni është i drejt për drejt dhe kontaktuas në kontaktoni 00414-586-9903. Po të ndërruar dëgjues, po më bërko kalojmë tek telefonata radhës, apo si duket dështojnë, shpresojmë që do të në kontaktoj për sëri, kalojmë tek mesazhi, i cili na thot selamu alejkum, dhe jam një vllon nga Italia, desha të pyes Hoxhën, apo kemi telefonatën në radhës, selamu alejkum, për shëndetje. Aleikum selam dhe primu dhe vanajmë dhe hozën e ndëruar Faruk Ljohaj, para qitës Sabri Vilanci nga Suedia. Po dhe ndëruar Sabri, cila në shpytje juaj për hozën Faruk? Po, unë me qovë se një mësiman, pas i dhije tash vinë nga hozën, dhe jetojmë në një, ku jetojmë vend krishterë, dhe lydë nga i fjep uj zemzenit, apo në mironë ati, jo mësimani, pytja parë. Si duhet të trajtohet individi i cili thot se është musliman, por as nuk falet, as nuk agjeron, a jemi të obliguar të përshëndesim ne atë me selamun alejkum apo jo? A lejohet të agjerojnë 6 ditë e muajit Sheval, në qoftë se akoma kemi borx për të agjeruar nga Ramazani, dhe pyetja fundit, a bëm të japësh 10 qatë një personi që punon dhe çdo muaj dhe me rrogë dhe çdo muaj ankohet se vazhdimisht nuk i del rroga. Ndoshta e zgjota se jam ndalë këmo po ne avall. Po vllai ndëruar Sabrin e kemi çart pyetjen, përshëndesim me selam aleikum. Aleikum selam wa rahmatullah. Allah e shpërbleft vllain ton, se dhe ka bërë këtë pyetje. Unë shkruajta do nuk e di jam bëjta më konkret, po na jemi na shtamë kujton të fundit. Pyetja e parë kishte të bëjë me ujin zemzem. Do të thonë nëse një pabesimtar kërkon me pi ujin zemzem, lejohet biznila me adhan, edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë se ma ujin zemzem lima shuribele. Uji zemzem është për shkak të pijet. Andaj, nëse ai pabesimtari është i smut dhe kërkon mi dhan ujë, që këj uj me shëru, inshallah Allahu Gjeleshanu e shëran, dhe e ban sebeb që pastaj kë edhe mu udhëzu e mu musliman. Te ke funit, edhe ti ku t'ja nash këtë uj, që lejohet me dan inshallah, e pastaj uj zemzem, unë ty po ta jep një këshil që dohon dalon prej ujeve tjerë, ti për shemull mund është me qitë me një uj zem, për e merë një shishe, 2 litra për shemull, edhe e mush pak me uj zemzem, e pas ta jashtën ujnë tjetër ujtë qeshmës dhe i jep ati edhe i thu pije që ta qovë se a i të kërkon shumë, qovë se kërkon pak ti a i jep një gotë edhe nuk ka problem. Dupon, nuk ka problem qovë se i jep ujtë zemzem pa mesimtarit, e inshallah Allahu Gjeleshanu e ban që ujtë zemzem tjetë sebeb që a i mu dhëzu në rrugën Allahut subhanahu wa ta'ala. Kjo e para. E dyta, saj përket përshëndetjes me selam, në qovë se një njëri i thët vetit që është musliman edhe s'fanët edhe s'ninan, ne
duhet me marë pak parasysh se vendet ku jetojna. Për shembull, ne jetojna në Kosovë, ose Maqedoninë, apo në Shqipëri, edhe njerëzit tanë, do më thonën, pak e njofin fenë, ose një pakis e një fenë. Për shembull, ti në qofë se i thua ati njeri, a jeti musliman? Ma mërmen në mene se i ka me thonë, po, gjumë në gjithë sësi e musliman, o falë baba jem, o babë gjush jem. Se ata të cilët nuk kanë me tregu diçka e prej veprave të veta, krenohen me baballarë të tyre, ose me të afërmit të tyre, ose tregon një punë, thotë, valla unë kumullon për xhami, ose kumullon për hoxh, ose kështu diçka. Kështu që mendoj që, për deri sa ai e ja merr mendja, edhe thotë se ai është musliman, edhe bjen shahadet, ne insha Allah ta'ala atë e trajtojmë si musliman. Edhe japim selam, edhe kur na jep ai selam, ja marrim selamin. E pastaj insha Allah kjo bëhet sebeb që ai më udhëzu në rrugën e Allahut xhaleshanu. Dhe pyetja e tretë, më sa kuptova unë, ishte që kur një person i del rroga, por ai në kohë që nuk i del, domethënë, edhe pse rroga e dertët, çfarë është Islami, pra mendimi i Islamit rreth këtij? Fillimisht Allahu xhaleshanu në Kur'an na ka porositur që ti jemi kursimtar. Dhe pastaj muslimani duhet ta kuptojë se çka është kursimi dhe çka është kooperacia. Do të thonë, feja islame, ose më mirë thonë Allahu xhaleshanu na urdhëron që ne të jemi dërlir. Mirë po, e të jemi edhe të kujdesshëm në shpenzimin e pasurisë tonë. E, në qoftë se ai person është në atë rangun që është që me të vërtet e merr rrogën. Mirë po, rroga e tij nuk mjafton, sepse ka familje të madhe, ka familje të gjan, apo rrogën e ka të vogël. Atëherë do të thonë, ne duhet më dhanë atij sadak për me majtë familjen, për me ndihmu, se kemi obligim me ndihmu vëllahën të në musliman. Po në qovë se ajo është ndonjë i pakujdesëm, atër duhet të këshilojmë me fjalë. E dikur, në qovë se na e dim se ajo e merë rogën sa i mjaftën për familjen e vetë, për vetë vetën e vetë, edhe për familjen e vetë, edhe ajo është ashtu, domthonë, që shpenzën shumë, që i thujmë na mastravgji, atër fillimisht e këshilojmë me fjalë, i thujmë, o vëllajon, ti me të vërtet që të rrugën që e merë, këtë mjafton ty, ama ti po banë shumë masraf. E në qovë se smerë veshaj me fjallë, atëherë e provojmë edhe më smidhanë. E në tështa, Allahu Gjeleshanuhu atë e udhëzën, edhe në tështa i merë vesh që ne kur janë almi edhe nuk i ndihmojmë. Në thonë, gjithmonë këtë dytën në qovë se a i ka merë pare, sa i mjaftojnë, pa aja është masrafgji, atëherë ne e këshillojmë me fjallë ose me metoda të cilat aj mundet me marrë vesh. Në qovë se a i smerë vesh, atër do më thonë, janë alë me edhe ndihmen, për mi ka dzu se, më të vërtet, ti nuk po marrë vesh, pra atër na që ka po të këshilojmë. Në qovë se është e para që a i nuk i delë rroga, se ka shumë njerë që e kanë nga një rrogë të vogël, ose e ka familje në gjanë, pse e merë një rrogë, së do më thonë që a i nuk ka nevoj. Në qovë se ka familje në gjanë, ose në qovë se ka rrogën e vogën. Wallahu alam. Allah e shpërblet hoqë ndërrua, ne vazhdojmë me tutje të ndërrua dhe gjuhës së drejtë për së drejti me emisionin pyet e hoqën, musafir në studio hoqë Faruk Lohen nga qyteti Ferizajt. Kalojmë tek telefonata radhës duke përshëndetur me selam aleikum. Aleikum selam. Kush paraqite dhe cila është pyetja juaj për hoqën? Një motër nga Norvegjia, kam një pyetje për hoqën. Po? Diçka nuk jam mirë edhe kom pyet një hoqë tjetër, i tregova se diçka s'jam mirë, si pacet. Edhe ajmë tha se shejtani po mënohet me të njët, tha një shejtani madhë, e ta shte unë jem du një kështil të e i hodgjes për me ditë se a është ahi që kja. Mirë. Edhe që është më shëru për i shejtanit, nëse a është ahi problem. Selam aleikum. Aleikum se. A banë një pyte, sa e praktikoni fejen jo? Unë e praktikoj mirë shumë. A falë 5 voltët? Pionë të burri. Po. E, po mirë, hamdër. I fali. Mirë, Allah e shpëllim, Allah e të rritë. Ndërë të përshëndesim, selamu alaikum, falem dhejre që në telefonuat, hoxha inshallah do të përgjigjet. Mirë. Pyti, Allah e mund nuk është askumujt me marë bolë pytjen vesh, mirë po, shejtani është armiku i njeriut, në përgjithsi, dhe armiku i muslimanit në veçanti. Allahu dhe lëshanu ka thonë se, inë shejtani aduun lëkum, fattakhidhuhu aduwa. Me të vërtet, shejtani është armiku juaj, andaj konsiderone atë si armikun tuaj. Kështu që shejtani gjithmonë mundohet ty më të largu për fejes, mundohet me dobësu imanin tan, mundohet më së ty ka gjunat,
mundohet ma sy ka vepra të këqija, por ti, do më vetëm që ti pendin se shejtani po sulmon, ose armiku ju, na sulmon të gjithve, ti bu musuban malak, sepse Allah ka thonë, inne kej dhe shejtani kane dhaifa, do më thonë, kurthat e shejtanit janë dopta, ti hiq musuban malak, por, shok të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kanë shku të pejgamberit alaihi wasallam dhe kanë thonë, ja Rasulullah, neve ka njëherë, po na vjen shejtani me domendime, që subhanallah, Zotin arrujt me mendu ashtu muslimani. Ka thonë pejgamberit alaihi wasallam, a me të vërtet për i vjen juve që e që ashtua? Ka thonë po, ka thonë kjo shej e imanit. Andaj, ti dije se këto cytjet e shejtanit, dhe më thonë, nuk janë vetëm për ty, janë për ketë muslimanët. Po, shejtani zakonisht e sulmon atë që është më i fortë në fe. Andaj ti e praktikon fejen, ti e fal namazin, ti e agjeron Ramazanin, ti e erun nderin tan, ti kujdesesh për burrin e për familjen e për këtë ata, tut e përprind kështu më radh, dhe ta shejtanit nuk i vjen më mirë, sepse shejtani don më bën shok sa më shumë në xhenem. Andaj çdo musliman i cili praktikon fejen, shejtani e din që çat musliman nuk e ka shok në xhenem. Nuk e ka ato në xhenem. E shejtani mundohet që sa ma shumë njerëzit mi bo gjehnemli. Dhe sa ma shumë gjenetli, ka ma pak gjehnemli. Kështu që ti mos u frigo, mos ki dert, mos ki telashe, lidhu me Allahun, me besimin tan, lexo Kur'an qofse din arabisht, lexo Kur'an arabisht, qofse din arabisht, lexo shqip, mundohu me nejt me avdes sa ma shumë, mundohu me i nejt namazit hazër, me falë namazin, me falë namaz na file, luta Allahun dhe lëshanhu, dhe mëski gajle, se Allahun dhe lëshanhu, ty ka me trujt, sepse kurtha e shejtanit është e dëpt, që shka thonë Allah, inë në kej dhe shejtani, kanë dhaifa, me të vërtet, kurtha të shejtanit, dhe mashtimet të ti, jenë të dëpta, kështë që ishalë Allah të letësën, dhe ma mërmenja që kjo është vetëm një kaluse, edhe shpejt ka me kalu me lejnë Allahut subhanu wa ta'ala. Ne e lusim Allahun të lëshanu, që Allahut të shëran, që Allahut të letësën, që Allahut të ndihmon, dhe të ban prej muslimaneve me të mira. Vazhdoj me tutje të ndëruar dhe gjuas, pra 0041-44-56-993, për me Skype-it Radio Pendimi, pa ashtu edhe rubrika Dërgo Mesazhin Besin, edhe me tutje të hapër, për të gjithë dhe gjuas i tanë që dëshirojnë pra të i parashtojnë pyetje Hoxhës të ndëruar Faruk Lohajn nga qyteti i Ferizajt. Kalojmë tek një mesazh, thot një motër muslimane, i ka vetëllat të bashkuar, a i lejohet asaj me i hek vetën pjesën që i bashkon me që ajo pjesë është vetull. Allah i shpërblef, selam aleikum. Allah alam, dhe më honën, nuk e dje, në qofë se është e bashku me deri këtu, kjo s'pa mërmenda që është pjesë e vetullës, Allah alam. Duhet pyten ata të cilët e marrin vesh këtë mesele, në qofë se, si pas, do mos i pas mjekësis nuk konsiderohet kjo pjesë e vetullës, ban me hek, Allahu alam. Po në qofë se konsiderohet që vetulla mund të mri deri këtu në mes edhe të bashkohen, atër nuk ban, Allahu alam. Vazhdo me tutje, pyetja radhës, thotë selamu aleikum, ju përshëndes, deshta mja bëjnë pyetje Hoxhës, thotë nëse je musafir ose në shtëpi, kurse kur të marrësh avdes mja bën mesin për mbi shami alijohet. Pra dhe ku t'jesh në shpi ose musafir e lejohet që me marrë mes mbi shami. Pra është një motë muslimane që bën këtë pyetje. Do të thonë, zakonisht mesi nuk lidhet shumë me udhëtim ose në shpi. Qosa e lejohet në udhëtim, lejohet edhe në shpi me lejen e Allahut. Do të thonë, është fjala për mesin. Mesi do të thonë nuk lidhet vetëm për udhëtim, po nëse lejohet në udhëtim, atë lejohet edhe në shpi, Allahu Teala ala. Vazhdoj me tutje me telefonatën e radhës. Selamu alejkum, përshëndetje. Alejkum selam. Kam një pyetje për Hoxhën. Po urdhëroni vëlla. Ma ditën e Bajramit të shku më fal Bajramin, na ka dhënë një defekt në kerr. Edhe më si ishte koha namazit sabaj që ndonëla ku më fal dy farz. Po ku i më shku në xhami, do më Hoxha ala atje se ka pas fal sabaj, i këmi fal dhe dy sidet dhe dy farz. Dhe më pyet hoqë në akon në namazin në rajvëllë, dita për shakën do. Po, vëllai nderuar, më zë kemi qartë pyetjen, përshëndesmi. Faleminderit, Harik, selam. Allah shpërbleft.
ti inshallah taala e ki sevapin dy herë. Inshallah taala ti e ki sevapin dy herë. Kjo çka ka ndodhur ty, ka ndodhur në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, domthonë ky vonimi. Ose më mirë më thon në kohën e pejgamberit alaihi wasallam, derisa pejgamberi alaihi wasallam ishte duke fal, si duket ka qenë namazin e sabahut, pasi që ka fal namazin e sabahut, i ka pa dy xhamat, dy njerëz që ishin në fund të xhamis, të ulur dhe nuk ishin fal me të. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i çortoi, edhe i çortoi shumë. Tha pse thë ishin i fal me neve? Ata i thanë, ja Resulullah, ne e kemi falë namazin. Edhe kështu që kur erdhëm, gjetëm ty të falë, ne e konsiderum që e këna kry punën. Edhe nuk u falëm. E atëherë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha, në qovë se ndoj kush për juve e falë namazin të shpia, e pastaj shkën xhami, dhe i gjenë hoxhën me xhema duke u falë, atëherë e falë edhe njëherë me ta. Kështu që ti, ke vepru si pas porosis për nga merit sallallahu aleyhi wasallam dhe shpresoj se e ki sevapin dyher të Allahu Gjeleshanu Allah të patranu të namazin e sabahot edhe namazin e bajramit. Allah e shpëvlef hoqë ndërua, ne vazhdojmë me tutje të ndërua dëgjuhës me pyetjen e radhës, të selamu aleikum. Desha të pyes hoqë nëse nuk e bën lutjen para se t'i afrohesh bashkëshortes sepse jam shtatë zën, pra bashkëshortit. Thotë jam shtatzën, a mund të del fëmia jo i hajrit, se nuk e kemi thënë këtë lutje kur kemi bërë marrëdhënie. Selam aleikum. Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam na ka mësuar për krejt punët e jetës, krejt veprat e jetës, të cilat i ndihmojnë muslimanit që ta ketë jetën e lumtur në këtë botë dhe të jetë i lumtur edhe në ahiret. E prej lutjeve që na ka mësuar pejgamberi sallallahu alejhi wasallam është që edhe dy bashkëshortët dhe më thonën të bajnë duan, të bajnë lutjen. Allahumma jannibna shaytane wa jannibna shaytane mimma razaqtana. O Allah, na largon e shaytanin dhe largua shaytanin edhe prej asaj që na furnizon. Allahu Gjeleshanuhu i arsyton njerëzit në qofë se kanë bo me harrejs. Por si do qoftë, edhe në qofë se nuk o bo ajo dua, ajo lutje, ti e lutë Allahu Gjeleshanuhu që e vladit të bajtë hajrit, dhe elhamdulillah që ne kemi edhe shumë citate tjera të cilat na përgëzojnë për evlat ton. E njona për ty në është që pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thonë se duaja e nanës pranohet për evladin e vet. Andaj ti bën dua që Allahu xhaleshanuhu ta jep këtë evlat harit, edhe ne së bashku me ty po bëjmë dua që Allahu xhaleshanuhu evladin tan ta bajt hajrit, ta ban prej atyre që punojnë në fejnë islame, i kontribuit kësaj feje, inshallahu, dë ban nanë të mirë, dë ban nanë të shumë fëmijëve të hajrit. Vazhdo me tutje me telefonatën e radhës, selamu aleikum për shëndetje. Aleikum selam, para këtë të motrë nga Gjermania dhe pohta dy pytje për hoqen. Dy pytje ordroni. Pytja po, ishte që kërë e motra për së pyti që për nga së mënë shëjtoni, deshka tash me bërë pytje se edhe një besimtare fort e fali 5 vakt e krejt, po pse mu nuk e më përmullan kur vetëm qikes, po qikin e vogël e kom 5 vjeqare. A mu jo nuk e më përmullan pytja por. Pytja dytë ishte kom fali vitrin promje, natën një kom bo namaz na filje, se në karo ishte men, a pranohet e namaz ashtu? Allah shpërbleft. Mirë, e bëgjartë, Allah shpërbleft, ne të përshëndesim, selamu alejkum. Aleikum selam. Ne thamë herët se Allahu subhanahu wa ta'ala i sprovën njerëzit. Andaj shejtani nuk mund të ngacmoj ty dhe askën për njerëzve përveç se me lejen e Allahut subhanahu wa ta'ala. Andaj shejtani nuk mund me bëjë diçka qofse Allahu dërshanu nuk i ka dhënë leje. Pra të ngacmimi i shejtanit për fëmijën tan faktikisht është nga sikmin për ty, se nështë ta është fëmi 5 veqar shumë nuk e ndin, ma shumë mërzit e shte, edhe ma shumë të dhem ty, se sa që i dhem ati. Do më në dhe kjo është një nga sikmin që e banë shejtani, por si të qoftë, kjo është një sprovë që Allahu Gjeleshanu i sprovën muslimanët, i sprovën besimtarët, e sprova gjithmonë vjen me hajrë. Vjen me hajrë sepse ne kthehemi të Allahu, bëjmë dua të Allahu, bëjmë lutje të Allahu. Sikurse Allah Gjeleshanu mës të kishtë të caktu që shejtani të angasmoj fëmijën tanë, ti ndështa që të dua që i ban ti për fëmijën tanë të tash që më thani shalë Allah e erun,
e kënon Kur'an, e ban dua për të, që si dua të s'kishe bo. Po që Allahu Gjeleshanu ka caktu që fëmija ju t'i ketë ca probleme, dhe përmes aty në problemeve, ta shti ban dua, t'i ban lutje. Dhe ke që tu Allahu Gjeleshanu ty t'i shkruun në veprat mirë, në defterin e veprave të mira, në peshojën e veprave të mira. E që shka thonë për nga mejnë, sallallahu alaihi wasallam, ajeben li emri l'mu'min, sa interesante për smiri, sa qudishme, është sa befasuse, është vepra e besim, qështja e besimtarit. Qysh është e mirë? Sepse thotë në qofë si vjen do një mirë për Allahu Gjeleshanu, ky e falendron Allahun, edhe fiton shpërblimin. Dhe në qofë se vjen do një fatkeqësi, ban sabër të Allahu Gjeleshanu, edhe prap e fiton shpërblimin. Andaj ti, mos u ban shumë marak, po ban dua të Allahu Gjeleshanu, ban lutjet e Zotit Gjeleshanu, fëmijës tanë këndoj Kur'an, këndoj Kur'an, kënoja Elhamin, 7 herë, kënoja Elif Lamimin, kënoja të spidovën, kënoja dy ajetit e fundit surës El-Bekare, kënoja kul huallahin, edhe dy kule udhat, e insha Allahu Gjeleshanu e shëran. Pastaj ka dhe dua tjera, të cilat jenë duaja e mësyshit, ti ndështa e ki fëmijën tanë, edhe ndështa ti i merë mësysh, ose i merë një mësafir mësysh, ose një daj, ose një tezë, ose një këshi, ose dikush një afër. A i mund me pas një mësysh, që në këtë rast nuk është për shejtanit, po ju vetë i këni marë mësysh fëmijës. Pra të dëmon i kënën duatë të cilat e në mësyshit. Është ajo libra e vogël, dëmon buroja e muslimanit, ose ka libra që kënë lutje për Kur'anit dhe për sunetit për nga merit sallallahu alaihi wasallam, dhe ti i merë ato dhe i shikon ato, i gjenë ku jenë duatë që banë për mësysh, edhe ja kënën fëmijës tanë, edhe insha Allahu Gjeleshanuhu e shëran. Allah shpëlef o gjëndruar, ne vazhdojmë me tutje të ndëruar dëgjuas, pra në 0041-445-6-903 për me Skype-it Radio Pendimi. Ndërsa në rubrikën dërgo mesazh, mos dërgoni më vota, sepse është një numër i madh i mesazheve që kanë arritur në rubrikën dërgo mesazh. Andaj, nga ky moment, pra mos dërgoni më vota në rubrikën, faktikisht pyetje, pra në rubrikën dërgo mesazh, para syve se kam mesazhe të shumta që kanë arritur në këtë adresë. Kalojmë tek një mesazh, thotë selam aleikum, i përshëndes juve dhe hoxhën juaj, jam Sulejmani nga Ferizaj, kam një pyetje. Thotë, mas i kemi varros ku fomën, mas 2 viteve, është djeg, është kallë, vari, dhe qëfar mundet me thonë hoxha për këtë qështje, selam aleikum nga Sulejmani nga Ferizaj, aleikum selam. Aleikum selam, Allah shpëleft. Allahu alem, kjo është një shej e keqe, Allahu alem, por është një shej e keqe, në histori të njerëzimit ka raste kur ka ndodhë kësi ngjarje, kur pas varrimit ka ndodhur që dikush e ka hau varrin për një nevojë, për një hall, për një det, ka harru diçka në varr dhe kanë pa domon që prej varrit kanë pas zjarr në varr ose kanë pa total tym e kështu me radhë. Sidoqoftë të thotë, neve nuk na intereson shumë ajo se çka Allahu ban me njerëzit, por neve na intereson çka Allahu ban me vetveten tonë. Dhe para kësaj është diçka që lidhet me besimin, që ne në fejnë islame besojmë se në varreza ka dënim dhe ka shpërblim. Kjo është më nësi, që gjdo muslimane dhe gjdo muslimane të besojnë se prej besimit të fejnë islame, që është mon kushti i pest i imanit, është besimin në ditën e kiametit. E pastajnë besimin në ditën e kiametit, hynë në atë që tek muslimani kiameti fillon prej momentit të vdekjes. Do mos e moment, vdekja është stacioni i parë i kiametit. Kështu që ne e besojmë se në varreza ka dënim edhe ka shpërblim. Nuk është pa tjetër që na ta shohim dënimin edhe shpërblimin e varreza, por ne pa tjetër du të besojmë se në varreza ka dënim edhe ka shpërblim. E nga njëherë Allah subhanahu wa ta'ala mund mëna... Allah mund të gjithmonë, por Allah dëshon nga njëherë neve na i mundëson që ne të shohme diçka prej të mirave të shpërblimit në varreza apo prej të këqijave të dënimit në varreza. Kështu që tregohet disa raste në histori që ka pas raste kur në varreza njerëzit kanë pa tym apo kanë pa zjarr. Allahu na rujt neve prej dënimit në varr
edhe dënimit në xhenem. Treguohet se Uthmani radiallahu anhu, kur shpërmen vorri edhe dënimi vorrit, i ka rrit fikt, domthon pej frikës nga Allah subhanahu wa taala. E pastaj sahabët tjerë ose shokët i kanë thonë: "Ja Emirul Mu'minin, o Uthman, pse ty kur po përmenet xhenemi, xheneti nuk po diet fikt, kurse kur po përmenet varri edhe dënimi i tij po diet fikt?" Ai pastaj ka thonë sepse dënimi, domthon varri është stacioni i parë para se me shku në xhenet apo në xhenem Zotin e Rrit. Neve na intereson që ne të përgatisim veprat e tona, të përgatisim punët e tona dhe ta lutim Allahun dhe-lëshanuhu që të na ruaj prej dënimit në varr. Për atë, prej lutjeve që ne kam mësuar pejgamberi sallallahu alejhi wasallam është që kur të jemi në tehjatin e fundit të namazit, në ulin e fundit të namazit, pasi që kemi këndu salavatet për pejgamberin sallallahu alejhi wasallam, edhe kemi bërë dua të tjera, ta këndojmë një dua në të cilën kërkojmë prej Allahut dhe-lëshanuhu që të na ruaj prej katër gjanave, e njëna për tyre është që të na ruaj edhe prej dënimit në varr. Vazhdojmë tutje me telefonatën e radhës. Selam aleikum. Wa aleikum selam, një motër nga Anglia, ju përshëndes ty dhe Hoxhën. Kam një pytje. Por, dhe nëmi. Nëse mundet Hoxha më në anonë një përgjigje, më falni, për telefonatën. Që është puna e këtyne tash si po hinë në islam edhe po i shojnë gjithë hoxhavartë? Këtë din, a i zdin, kjo zdin, këtë zdanenije, këtë kështo, këtë ashto. A mundet hoxha më dha një spjegim sa o përket këtyne njerëzve? Sepse thonë na pysin djetar, na kështo, na ashto, djetar, din, si pas në njëmi tem, o gjithë hoxhë si e në gjithë të nda dipendimi e shosë e fletë vetëm vërtetën qave i lecojnë për Kurane. Edhe a mundet ma spjegu ma hosisht që me mbame i kuptu që është puna e këtyne njerëzve? Po kemi qartë, ne të përshëndesim e selam aleikum. Wa aleikum selam, përshëndetje o ty e hoxhën. Aleikum selam, Allah shpërblet. Me të vërtet kështë një tem që është e gjanë dhe e gatë me folë për te. Fatkesisht, kështë një fatkesi e umetit që nga merit sallallahu aleyhi ve sellem, është atje një dua që e ka ba për nga merit sallallahu aleyhi ve sellem, një lutje që ka ba të Allahu gjellëshanuhu që këtë umet të arruj prej tufaneve, të arruj prej shkatrimeve në masë. Edhe një dua tjetër pastaj ka bërë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam që të na ruajë në rvjet në mes veti. E Allahu xhaleshanuhu domthon ka caktuar që në këtë ummet në raste të ndryshme të ketë edhe të lashen mes tyre. Dhe kjo po shihet dhe po është evidente. Ne thujmë se ata vllaznë dhe ato motra të cilat folin keq për xhallar, më së pari janë të i bani gjunjë të madh. Janë të i bani mëkat të madh. Sepse për mëkateve të mëdhaja në fenë islame është gibeti. Është gibeti. Do më thonë me folë për musliman. Pastaj, ne dyshojmë se ata vllaznia dhe ato motra nuk janë sinqert tek Allahu xhaleshanuhu, e pastaj nuk janë sinqert as tek njerëzit. Pse? Sepse një këshill kur të bëhet për Allahun xhaleshanuhu nuk bëhet në media, nuk bëhet në internet, nuk bëhet në radio, nuk bëhet në TV, nuk bëhet haptazi. Qose ne e shohemi se një hoç ose një musliman ose një muslimane ka gabime, dhe nëse ne për hatër të Allahut dojmë me shku edhe me e këshillu, atër shkojmë edhe e këshillojmë vetmas ose përmes një telefonate, përmes një mesazhi, përmes një mohabeti që ju në mas të njerëzve. Andaj vetë kjo qërtimi, vetë kjo shamje e muslimanëve që ndodhë haptas në për internet, në për televizora, në për radio, kështu më radhë, vetë kjo të regonë se ata vllazin dhe ato motra nuk janë sinqert, ose ne frigohemi për sinceritetin e tyre që faktikisht nuk e kanë të Allahu dhe lëshanu, sepse kështu nuk bëhet këshilla. Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam na ka porositë që këshillën ta bëjmë sa në mënyrë më të mirë, sa në mënyrë që mos ta lëndojmë vllahën tonë. Se këshilla nuk bëhet për me kesh dikon, ose për me ul dikon, ose për me nënshmu dikon,
Po këshilla bëhet për me përmirësu një vlla ose një motër ton, ose një, një grup, ose dikon për vëllazërinë. Antaj, kështu që shveprojnë disa për njerëzve, kështu nuk përmirësohet ummeti i Muhamedit a.s. Kështu nuk përmirësohet njerëzit, kështu nuk përmirësohet shoqëria, kështu nuk përmirësohet masa. Sepse kjo më të vërtet nuk është këshill. Kjo është përhapje gjunave të njerëzve të tjerë, përhapje mëkateve të njerëzve të tjerë. Andaj dikush mundohet vetëm me pa një gabim për një hoxhe, për një xhamati, edhe atë më njëherë e qet në internet. Atë më njëherë e qet në Facebook, atë më njëherë e publikon. E kështu nuk na ka porosit Allahu, e as nuk na ka porosit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Por pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, kush ja mbulon një gjuna, një mëkat një muslimani, Allahu xhallashanhu do t'ja mbuloj gjunat atij muslimani ditës së Kiametit, ditën e Kiametit. Dhe kundërta, kush ja zbulon një mëkat, një gjuna, një gabim, një muslimani, Allahu xhallashanhu do t'ja zbuloj gjunat e atij ditën e Kiametit. Antaj kjo nuk është rregull. Pra të un them që feja islame tek populli shqiptar, edhe në përgjithësi, do të mirret prej hoxhallarëve të dëshmuar. Hoxhallarët e dëshmuar dihet që ata që janë në Kosovë, që ata që janë në Shqipëri, zakonisht hoxhallarët të cilët vinë në Radio Pendim ose domthon lidhen me Radio Pendim ose me PIS TV-n, zakonisht këta janë hoxhallarët të cilët janë të dëshmuar në Kosovë, edhe në Ballkan, edhe domthon tek populli jon. Pra të ne e marrmi fejen pikë këtyn hoxhallarëve, edhe pi hoxhallarëve të mëdhtë të umetit, sikur që kanë qenë tre hoxhallarë të njohur rahmetullahi alejhim, që kanë qenë kohën e fundit në Arabi, që kanë qenë Sheikh Albani, Sheikh Ibn Bazi, edhe Sheikh Uthaymini, rahmetullahi alejhim gjemien, edhe haqëllartë e sotit, që i marrin krejt ulemaja, domthon fetfat të tyre, sikur që është ajo komisioni i lartë në Arabin Saudite, domthon ne mbështetemi tek ta, edhe i marrim pita fetfat, edhe pityne e marrim fejen, edhe shohim se domthon ata çka thojnë është çashtu çu ka thon Allahu edhe çu ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E telashëgji e problematika ka pas gjithmonë, edhe në kohën e pejgamberit alaihi salam, edhe pas kohës pejgamberit alaihi salam, e sidomos në kohën e halifëve, kohën e Uthmanit, në kohën e Aliut, e pas tyne gjithmonë ka pas telashëgji, gjithmonë ka pas problematik. Inshallahu telashanhu erun fein islame, erun hoxhallar ton, erun ulemon ton, të cilët mundohen me praktiku fejen ashtu që ka thonë Allahu edhe ashtu që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mos t'ju hin hak njerëzve që ta përmeni se ne jemi njerëz, edhe haxhëllarët e mëdhaj, edhe haxhëllarët e vogël, të gjithë ne jemi njerëz, jemi gjunaqar, jemi mëkatar, edhe jemi gabimtar. Ndonjëherë s'ja qëllojmë dikun, s'ja qëllojmë një mesele, s'ja kene qëllojmë një mesele, nuk bo nami. Pra të dëmonë, edhe haxhëllarët e mëdhaj ka një herë, sikur se haxhëllarët e katër medhebeve, Ebu Hanifja, Imam Maliku, Imam Shafiu, Imam Ahmedi, haxhëllarë më të mëdhenj se këta s'ka, po dhe këta në ka një herë nuk janë pajtun mes tyre, edhe ka disa mesele që s'janë pajtun mes tyre. Atër, a mu i me thona që, për shembull Ebu Hanifja, në qofë se nuk ka pajtun një mesele me Imam Malikun, apo me Imam Shafiun, apo me Imam Ahmedin, apo ata tjertë, ne kemi shumë mesele që ka një herë, për një mesele, 2-3 imam e kanë thonë një mendim, 2-3 tjerë e kanë thonë një mendim tjetër. A mi quna ata që s'ja kanë qillu, me thonë ata janë gjehnem li, ata janë bidatxhi, ata janë kështu, ata janë kështu, Zotin arujt. Por, ne e thëmë se gjdo hoqë e ka dhonë mundin e vetë, inshallah Allah e shpërblen për mundin që e ka dhonë, për punën që e ka bon, për hizmetin që e ban fejes, e ato gabimit që e ka bon, inshallah Allah e dërshan ja falë, atyne edhe neve, e përderi ne si gjemati thjesht, mendojmë që Allahu xhaleshanuhu më na i falë gabimet, e qysh nuk shpresojmë që Allahu xhaleshanuhu ulemave, dietarve, hoxhallarve, mos t'ia falë Allahu xhaleshanuhu gabimet. Pastaj problemi është që ne, për shembull, ai i cili thotë, mos e ngon filan hoxhën, mos e ngon filan hoxhën, e pastaj ka qef me ngu fjalën e tina. Jo, vallahi, kështu nuk kanë fe. Ti po thua mos e ngon dikane, mos e ngon këtë dikane, e ka më ngu tyje, që si ki dy fjalë, që si ki dy ditë shkollë, që dy ditë të zdin hala me lezu Kur'an, hala zdin me kuptu fjallën e Allahot, me kuptu fjallën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj bre musliman, pastaj bre gjemat, nuk është kallaj me dalë këto, domthonë nuk është kallaj me bohoq, nuk është kallaj me dalë para njerëzve e mja shpjegu fejnë Allahot dhe lëshanu, sepse ka përgjithësit madhe para Allahot dhe lëshanu. Andaj dikush
si ka dy ditë shkoll, e ka halas din mu pastru mirë, halas din me fal namazin mirë, e del, e pasta e thët, mësë ngani filan hoxën, e mësë ngani filan hoxën, pasha zotim, kjo është telashe madhe, kjo është problemi madhe, e lusim Allahun dëleshanuhu, që të na jep harin, të na afroj, të na baj pe atyre që indëgjojmë hoxëllarët matë mirë, hoxëllarët të cilët e japin mundit për fejnë Allahut dëleshanuhu. Dhe të ndërrua dhe gjuhës, vazhdojmë të uthje me telefonatën e radhës, selamu alaikum. Aleikum, selam. Kush para qitet? Lavizi Ibrahimi nga Ferizaje. Po, dhe cila është pyetja juaj për hoxhën? Së pari arë të isha me përshëndit hoxhën, është tim rregullueshëm edhe të isha me bën një pyetje. Po, urdhëroni. Gjatë këti Ramazani, dhe me thoni kam prish Ramazanin për arsye se jëmë konë dete, edhe masi kom ardhë, javën e fundit e kam vazhdu, agjërimen, edhe gjasht tjera, dhe me thoni që e për cilë me Ramazanin, edhe ato je kam agjëru, e të është jam i magjëru ato ditë që i kom prish për deri sa jëmë konë dete. Pa, e kemi të qartë më otër pytin, e të përshëndesim e selamu alaikum. Selamu alaikum dhe tujnë. Allah shpërlefte. Deti është një krijesë, Allah dhe në lëshanu, pri krijesa më matë mëlajë në tokë. Dhe me siguri se gjithë krijesë të cene ka kriju Allah dhe në lëshanu, ka dobi të mëlajën të. Mirë po, që tash në kuën tonë, më të vërtet është bo, kemi arë me një gjendje, ku njerëzit i keshpërdorin të mirat e Zotit Gjellëshanu. Edhe, me të vërtet është marre, që ta shme thonë, një më shku në deti, është ba koha, me thonë, do të pëtar marre, mi arë marre një muslimani, me thonë, një më shku në deti. Sepse zakonisht njerëzit në deti, popullion shqiptart, zakonisht shkojnë në deti, aty ko ma kalablak. Aty ko ma kalablak, është ma mëzvet. Sepse, sët njeri që shkon në deti, qoftë burrës ose qoftë gru, zakonisht shkon ku e kanë velipoj, ku e kanë dorës, ku e kanë çatë, aty ku ka makallavllak, se çatë po baj ka atmosferë po thëshin. Kështu që, domthon aty ku shkohet, aty bëhet lakurisani. Unë fillimisht i këshilloj të gjithë muslimanët që mos tanon Ramazanin, por me shkundeti. Edhe nëse thotë jemi smut, edhe nëse shumica njerëzve sot nuk shkojnë ndeti për ilaç. Shkojnë ndeti për mbaçef. Edhe pse Ramazani tash ka qëllu verës, në pushimet verore, muslimani duhet të rritë të shpia, apo aty ku është, dhe ta agjeroj mujnë Ramazanit. Unë e di se, dikush ka me thonë, po më kanë qëmë ullëtharë. Ullëtharit i lejot me hangër Ramazanin. Amo joti, do mënë është një meselë tjetër, që thojnë, në qofë se ullëtimi është për gjuna, atër nuk lejot me prish Ramazanin. Kështu, si do qofë? Ajë, kujt prej muslimanve i ka mbet ndë një dit pa e agjëru, tash do të me agjëru e ka obligim me ba kaza ato dit, inshallah Allahu dëleshanu ja ban kabul. Allah shpëbleft, o gjëndëruar, ne vazhdojmë me tutje me telefonatën e radha, selamu aleikum, përshëndetje. Aleikum, selam. Kush para qitët, cila shpytja juaj? Jam një motër muslimanin nga Sedia, dishta me abu një pytje hoqës. Ha? Burri jam falet 5 vakte. Po, që të mujën e fundit është shumë smut prej kolle. Deshta me pyt hoxhën, e ko haram që po falet në ullën korrik, krejt kështu në regullën kom vetëm ven se me ranë të sejsh dhe po ullën korrik, se nuk po mundet pej kolle, shumë kollitjet ma dhe ka. Deshta me ndëgju hoxhën, qa mundet me bo, është haram në falën korrik. Po, motër, kemi qartë pytin, përshëndesim e selam aleikum. Aleikum, selam, faleminderit. E lusim Allahun Gjeleshanu që burrit juve dhe juve të abaj kabul namazin. E lusim Allahun Gjeleshanu që burrin dhe juve të ashëraj Allahu Subhanahu wa Taala, dhe qështë ta maherët, vetëm Allahu është shirus. Nuk ka kush që mund të shëraj, përveç Allahut Subhanahu wa Taala, ati i lutemi. Por Allahu Gjeleshanu i sprovan njerëzit me sprovat të ndryshme. Njëna prej sprovave që Allahu i sprovën njerëzit, e ka sprovu edhe pejgamberët për smuje si dëmës, të mënë Allah nga ka tregu për Ejubin a.s. Në qovë se
ai nuk mundet me shku në sejshde ose e pengon shumë shkumja në sejshde për kol, atër falet ul edhe në karrik walhamdulillah edhe namazin e ka taman. Do bon, qose shkumja në sejshde atër e pengon dhe e smun me ne sejshde për kolit, atër falet ul walhamdulillah, e lusim Allahun edhe njerë që ta shëroj dhe t'ja baj kabul namazin si është pës mirë. Allah shpëblef, kalem të telefonata radhe, selamu alaikum. Aleikum selam. Kush paracitet dhe cila është pytja juaj për hoxhën? Një motër nga Gjermania. Po? Jam një motër nga Shlemane, fali 5 vakët namaz. Mirë, po kom një pytje për hoxhën. On vjen kesh, po po më brejnë që kjerë diçka. Qysh të e zateta me një gru, ha e ka dorën plirë, djatën, ha e ka të në zone, sërë për shëndetna me të me selam aleikum, si e a jenë një të shëtim të radit, a jo ma ja dorën e shmajt. E kom gjëna adhon me adhon dorën e shmajt, ose mës me adhon heq. Po, kemi qartë pytjen, për shëndesim e selam aleikum. Aleikum, selam. Nes. Fillimisht na mendojmë, është mirë që njerëzit me arsyetu. Ajo, pëse ta jep dorën e shmajt, me siguri e ka ndonjë arsye. Allah halem, tash, nuk më mojë me paraftiru se qëfar arsye ajo mundet me pas, po, në qovë se ka ndonjë arsye, ti jepja prap dorën e djatë. Po në qovë se aja ta van me një inatës e me diçka, atëherë ti jepja dorën e majtë, dhe e zbulon me siguri se pse ajo gjithmonë ta jep ty dorën e majtë. Allah halem. Vazhdojmë me tutje të ndëruar dëgjues me telefonatën e radhës. Selam aleikum, përshëndetje. Dëgjojmë telefonata. Kush paraqitet? Sidoqet nuk na dëgjon telefonatën, e vazhdojmë me tutje të ndëruar dëgjues me telefonatën e radhës. Selam aleikum, dëgjojmë. Sidoqet nuk na dëgjon, e vazhdojmë me tutje pra me misionin. Pyetë hoxhën ora në studion tonë që nën 15:08 minuta. Selam aleikum, telefonata radhës. Aleikum selam, përshëndetje. Kush paraqitet? Ju përshëndet një motër muslimane, a kam një pyetje për hoxhën? Po, urdhëroni. Kam dëgjuar para pak kohë një hadith transmetuar, nëse nuk ka gabuar, nga Ibn Xhaziri, që thuhet se çdo njeri i cili do ta besojë Allahun një, do të hyjë në xhenet. E këtë transmitime ka bërë vetëm pasi ka vdekë pejgamberi a.s. sepse është friguar që nuk po e transmiton gjithë atë që ka thënë pejgamberi, për shkak që ndoshta i meti me pas do të dëmbelohet. Dhe shta ta di sa është sahih ky hadith. Po, kemi qartë pytjen, përshëndesim e selam aleikum. Aleikum selam, vetëm nëse ka mundësi pas pak kohë të ma japë përgjigjen, sepse jam në mënyrë direkt në internet, dhe sa të kryqen për sëri në radio. Po, kemi qartë, selam aleikum. Aleikum selam, gjithë mire. Pra të ndura dhe gjuhës, edhe njerë, pra rubrika dërgo mesaj është të mbyllë, pra nësujë se ka shumë mesajë dhe kua nuk në mjafton, kemi në dispozicion vetëm edhe 21 minuta për qenë së bashku me hoxhën ndëruar nga qyteti e Ferizajt, Faruk Lohaj. Hoxhën ndëruar, besoj që tani më motra do të merë përgjigje. Mirë, Allah është për leftë. Po, është i vërtet kë hadit që njani për sahabëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e kanë dëgju për nga mirë në lejsat vë selam duke thënë se kush thot la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah duke e dit dhe duke e kuptu dhe duke e besu taman këtë fjal do të hy në gjennet. E pastaj kë hadith ka komentime. Fillimisht domon ai sahabiu nuk e ka tregu këtë hadith dhe risa para vdekjes, derisa ashtu që që tha motra shumë mirë. Është një rast tjetër, një rasti i Ebu Hurejrës radiallahu anhu, që është në Sahihul Muslim, thëtë Ebu Hurejrës radiallahu anhu, thëtë kemi qenë ulur me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në xhami. Apo dikun. Edhe thëtë derisa ishimi ul, thëtë befas u ngrit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe dul prej neve. E pastaj ne menduam se ai ka ndonjë hall, ndonjë derë të vetin, ndonjë nevojë personale edhe do të kthehet. E pastaj pritëm me pritëm e nuk u kthy pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E pastaj ne
edhe ne u ngritëm që ta kërkojmë pejgamberin alayhis salam nga Afrika se mos e ka gjetë ndonjë gjë e keqe. Kështu që secili donëm në një anë caktuar me kërku, thotë edhe unë shkova, thotë Abu Huraira radiallahu anhu, thotë unë shkova tek një bahçe që ta kërkoj pejgamberin sallallahu alayhis salam. Thotë e kalova një atfar gardhin, atfar rrethojen, edhe hyra edhe e pash pejgamberin sallallahu alayhis salam që ishte ul tek burimi i atij kopshtit, i asaj bahçes. Pastaj thotë pejgamberi sallallahu alayhis salam e informova për rastin se ne jemi bë marak dhe jemi shqetësuar për ty. Pastaj thotë pejgamberi sallallahu alayhis salam mi dha nallët, ato mbathjet që kishte, thotë mi dha në dorë edhe më tha o Ebu Hurere, merri këto nallën në dorë, edhe dil, edhe ka të takosh prej besimtarve që dëshmojnë la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah për gëzohet me xhenet. Thot deri sa thot unë dola e ka përseva të gardhën atë rrethojen, edhe unë isha me shku për qytet, thot e takova Omerin radiallahu anhu. E pastaj thot Omeri, po, edhe më pyti, a e gjete pejgamberin alayhis salam? E unë i thash po, unë e gjeta pejgamberin alayhis salam dhe ja këtu janë nallët, mbathjet e pejgamberit alayhis salam. E pejgamberi sa më dha këto nallë, këto mbathje, edhe më tha o Ebu Hurere, ka të takosh prej muslimanve që dëshmojnë la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah për gëzohet me xhenet. E atëherë thot Omeri radiallahu anhu më goditi me dorën e tij në gjoks sa që mërzoi dhe u ula. Edhe thot më dhimbti edhe fillova me çao. E pastaj u ktheva te pejgamberi sallallahu alejhi wasallam që të ankohem tek ai kurse Omeri vinte pas meje. Edhe thot kur shkova tek pejgamberi alayhis salam i tregova i thash ja Rasulullah, ti më dha në allët të tua që unë të përgozoj muslimanët që dëshmojnë la ilaha illallah Muhammed Rasulullah, e të parin të takova Omerin dhe ja thash atë, e aj më goditi në gjoksin e ti, në gjoksin tim, sa që më mërzoj për toke. E o, pastaj për nga mejën në sam e pyt, Omerin radiallahu, ja Omer, pse e bëre këtë? Thët Omeri, i thët për nga mejën sallallahu sam, ja Rasulullah, unë po fejgohem se në qofë se Ebu Hurejra ose ne dalim edhe i përgëzojmë njerëzit me këtë hadith, atër ata do të dembelohen, nuk do të punojnë shumë. Pra, edhe këtë hadith, këtë që e ceka, është i sakt, do më në sahil muslim, koleksion e muslimit, edhe atë të cilën e ceki motra, edhe a është i sakt. Problemi është se në kuptimin e hadithit, pra, kuptimi, ne do të kuptojmë hadithin, që ai cili dëshmon la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, që ka thonë pejgamberi alayhis salam me bindje të plotë edhe me zemër, pra ai edhe i punon edhe veprat e mira. Pra nuk është qëllimi që një njeri thot vetëm me gojë la ilaha illallah edhe pastaj mos ta punoj asnjë vepër. Nuk duhet kuptohet kështu hadithi sepse nuk e ka këtë kuptim hadithi. Hadithi ka kuptimin që ai cili dëshmon e kupton e merr vesh çka do të thonë la ilaha illallah e pastaj punon me te. Pra kështu është kuptimi i hadithit, wallahu ta'ala a'lam. Allah i shpëlbof të gjendëruar, kalojmë tek telefonata e radhës. Selam aleikum, përshëndetje. Aleikum selam wa rahmatullah. Sini. Mi alhamdulillah, kush paraqitet? Un jam Luta Pezitës, ju përshëndes vëllai juve në studio, edhe gjitha studiot e Radio Pendimit dhe Radio Pendimit. Përshëndes edhe hoxhën e nderuar, Farukun. Po është ndërrua, selamu alaikum. Aleikum selamu alaikum, përkëtë, Allah shpëllet. Për shëndes edhe gjithë të gjitha kjerë, une realisht nuk përdu mjë marë kose, nuk kam pyjtë ka bëllë. Po, dhe shë rrë dhe me vërtet si ndjeva si obligim me ju përshëndet edhe në studia dhe gjithë se hoqën ndërru për kontributin që të jetë dhe për gjitha kjerë dhe kë po mire si letë mire si lutje, si doa, Allah i shpëllet, Allah i javrun tinin, shmetin, familje, se me dëvërtet me të legjerata stres të puna preskoni edhe puna i rritë një dhije një imani në të dhe Allah e shpëllet. Allah e shpëllet, vlendërua, gjithë sëse që përshëndetja jo në vija dhe për ju dhe për gjithë dëgjuesit tanë që kemi në tërë ruzullin toksor. Në betin të përshëndetur nga nejme, selam aleikum. Faleminderit, aleikum, selam, vë rahmetullah. Dhe, kalëm të telefonata tjetër, selam aleikum, përshëndetje. Alo, selamu alaikum. Aleikum selam, kush paraqitet dhe cila është pyetja juaj për hoxhën? Po, është një pyetje kom
Nonaj ka gjiru të gjithat Ramazanet që qenë konë, kurse që të Ramazanin që u konë është konë në smut, edhe ka pas mendimin me a gjiru, po para të jave ka ndruje, që të bëjnë nga për atë Ramazan që ajo nuk e ka a gjiru? Po ma e ndruar, kemi qartë pytjen, përshëndesmi me selam aleiku. Aleikum selam. Lusim Allahun Gjeleshanu që ta mëshiroj nanën e juve dhe të gjithë nana tona muslimane. Lusim Allahun që juve të jep sabër gajret dhe të shpërblej për sabërin që e bani dhe sidomos për interesimin që keni për nanën e juve. Allah në më qovë se nana ka vdek smu dhe ajo ma ka shpresu se dhe të banë ma mirë e pastaj nuk ka ba ma mirë dhe ka vdek, Allah alem aja ma nuk ka nevoj dhe më thonën që të kompenzohet. Por, pengamere sem për një rast tjetër, kërë është pyt, se dikush e ka pyt pengamere se me ka thonë, nana jem ka vdik, apo prindi ka vdik dhe i ka mbet bërgj, ka thonë, leta agjeroj pasarsit e saj. Kështu që ju djemët dhe qikat, në qofë se agjeroni për te, është në regull. Por, Allah alem në qofë se ajo ka qenë esmut, sa që ka shpresu se një ditë do të bëj më mirë. E pastaj s'ka bëu më mirë dhe ka vdek, nuk keni kur far obligimi, wallahu alam. Po nëse agjeroni për sa ditë i kanë met, ju fëmia, fëmijët e saj, nëse agjeroni çato ditë, e keni shpëlimin te Allahu dhe ajo ka shpëlimin te Allahu. Vazdojmë me tutje, po unë bërkohë me telefonatën në radhë. Selam aleikum, përshëndetje. Aleikum selam. Jam Adnani nga Holanda. Po vëndruar, cila është pyetja juaj për Hoxhën? Ja, vetëm e përshëndit Hoxhën, jam i Ferizalit, na shti i bindër men. Andënami, Allah shpëlet. Gjështë të mi, selam Hoxhës, e inshallah, ja ban i ban me atë fola rifatit. Aleikum selam, Allah shpëlet. Aleikum selam, vëndruar. Po, inshallah. Selam aleikum. Aleikum selam, vëndruar, përshëndesmi pa gjithë dhe gjusit tanë që kemi edhe në qytetin e Ferizalit. Dhe të ndërruar dëgjues, kalojmë tek telefonata radhës pa humbur kohë. Selam aleikum, përshëndetje. Ja, selam aleikum. Aleikum. Disha, a mund të flas në orën mbas emisionit? Mbas emisionit. Po. Nëse mundet. Mundet me thirr dhe inshallah, domethënë mund të të kontaktoni. Por jo në këtë numër. Jo në këtë numër, por mund të hyni tek faqja e radiopendimit ku shkruan hoxhallarët. Dhe aty pra shikoni me rend ku shkruan Faruk Luhaj, klikoni aty domthonë e keni edhe numrin e hoxhës. Mi faleminderit. Selam aleikum. Selam aleikum. Kalojm tek dëgjuesi joni Regold Aliu nga Gjermania. Selam aleikum. Aleikum selam, vllai nderuar, për ty edhe për hoxhën e nderuar. Vllai nderuar, a le të cilën është pyetja juaj për hoxhën? Po tani pyetje se ke më herët një përgjigje nga hoxha e nderuar. Për dhe më hëngë mas namazëve kërëvallohi feleko dhe edasi. Po më ndërprej internetit të shka e në sabahe ke tri here, po a ke mas i këndia a mas a këshomi tri here, edhe ashtë ma e preferuar me i që duhet nëndë ku ti të fëjmë këtë lutje apo me i në duhet të ullur aposht. Allah shpëlef. Po dhe ndëruar e kemi qatë, përshëndesim e selam aleikum. Ndëgjoj. Po, aleikum selam. Ne thamë se vetëm sa i përket kul huallahit dhe dy kule udhave, është porosi e pejgamberit alayhis salam që të lexojnë pas namazeve. Kur e bëjmë dhikrin e namazit. Domthonë kur e bëjmë dhikrin e namazit e këndojmë pastaj kul huallahin edhe dy kule udhat. Por pas namazit sabahut edhe të akshamit e këndojmë nga 3 herë. Pas namazit sabahut edhe të akshamit e bëjmë ka 3 herë. Kurse pas namazit të drekës, të këndis dhe të jacis, vetëm ka një herë. Kur të lexojmë këtu, do të thotë këtu në Kur'an, nuk ka nevojë me çudurt. Kur të lexojmë këtu, nuk ka nevojë me çudurt. Kurse ajo pas i këndijes, do të thonë është namaz që bëhet të dhikrin mbrëmjes. Do të thonë ajo çka këndohet, kul wallahi edhe dy kule udhat, është pjesë e dhikrit të mbrëmjes, të cilën e bëjmë pas namazit të këndis. Ose edhe bëjmë domthon mbas namazit sabat. Por ajo është domthon dhikr i veçantë, dhikri i mëngjesit edhe i mbrëmjes.
Domthonë që edhe të hyn leximi kul vallahit dhe kul ugullave. Kurse dhikri i posaçëm që bëhet pas çdo namazi, domthonë kur të bëjmë tespit e namazit, edhe kur ta kënojmë tespidovën, mas tespidovës, pastaj kënojmë kul vallahin dhe kul ugullat nga një herë, mas domthonë mas namazit të drekës të kindisë të yatsis, kurse nga 3 herë, mas namazit sabahut dhe mas namazit të akşamit. Allah shumëlef o gjëndërua, ne vazhdojmë tutje me telefonatën e radhës, duke përshëndetur me selam aleikum. Aleikum selam, jam një motër nga Zvicra. Po motër, cila është pytja juaj për hoxhën? A, e kam një pytje, është kështu, këtu në Zvicër është një farë shpende pas, në qovë se dikush vdes, për shumë vdes i ria, vjetër, qëfar, pa marë parasysh, edhe mund është për shumë dikuna tjetër minimum organet të tua. Po, e kemi të qartë. E të të pykja jenë jashtë, a e kena na si musliman, a e kena me të lejume me bo për shumë që atë farë pasaportin, që ose vderës dikush për neve për organet të tona minimum dikuna tjetër. E kemi të qartë, motët, përshëndesim, salamu alaikum. Falim dhe, alaikum salam. Allah e shumë leftë. Allah shpërbleft, Allah e trujt që ki dertin për minimu njerëzve. Mirë po, Allahu Gjeleshanu e ka bërë trupin e njeriut të shenjt. Allahu e ka bërë trupin e njerit të shenjt. Pra të dëmë honën, Allah thët, lekat kërrem na beni Adem. Allahu Gjeleshanu thët, e kemi respektu bit Ademi, dëmë honë njerëzit. Në një hadithët për nga mejri sallallahu alaihi wasallam, kesru i dhamil mejiti ke kesri hi haj. Kështu ka orë pra fërsisht hadithi për nga mejri sallam, që do të thotë se me i thy eshtrat e dëvdekurit është sikur se me i thy eshtrat e të gjallit. Pra të ne muslimani, trupi muslimanit edhe pa shpirt, vetëm gjenazja është e respektume edhe është e shenjt. Pra të ne, kur vdes muslimani, e pastrojmë, e pështjellim në qefin, ja falmi gjenazën, edhe e qojmë në vërë. Po përse mu kur ta lojna gjenazën, a e lojna me ujtë ftoft, akull? Jo. Po a e lojna me ujtë nëzet, val? Jo. Po për çka e lojmë? E lojmë me ujtë vëkt. Me ujtë do mënë që asë nuk e trishton, e asë nuk e djek. As nuk e problem. Pra të dhëmon, kjo në jep një shenjë, përveç aty në që i përmena ajetin e hadithin për pejgamberit a.s. që trupi muslimanit është i shenjt edhe pasi që të vdes. Pra të edhe kur të avarrosim në njerion, pejgamberi a.s. në ka ndalu me hec për mi varë, me shkel për mi varë, mu ul për mi varë, sepse edhe vorri muslimanit është i nderu. Pra të, Allahu a'lem, nuk lejohet, Allahu a'lem, nuk lejohet që ne të spaku ne të nënshkrujmë, ose të lejojmë sa im gjallë, që une kur të vdes, pastaj letë mi marrin dikush ndë një pjesë trupit mushkrit, apo zemrën, apo veshkën, apo kështë më dhe. Nuk lejohet, Wallahu a'lem, walhamdulillahi, rabbil alamin. Vazhdojmë me tutje të ndërra dhe gjusë me telefonatën e fundit për sënë, base nuk në premton koha me shumë, selamu aleikum. Alkim selam, lunim da Gjermania. Po, la ndëruan? Po, gjemë ndëruan për ram tash për bajam e preva një kurban për familje preva edhe kure preva, aj Gjermoni kure blet aty, e boni njerë me rrym edhe tani aje ka une kokën e preva. Dukur më thë tjës është mi që ashtu e po du një këshir për jogjës. Po, la ndëruan e kemi qartë, për shëndesim e selamu aleikum. Aleikum selam rahmetullah. Elus me Allahun xhaleshanu që të pranoj veprën e vllait ton. Kurbani ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam se nuk ka vepër më të mirë për muslimanin ditën e Bajramit se sa premja e kurbanit. Pastaj këy me siguri ka prerë kurban vogël, domthonë një delme apo dash apo kështu. Domthonë nuk ka qenë nevoja, nuk ka qenë nevoja që ato me bën me rrym. Sepse zakonisht me rrim ato i bojnë kaun, lopën, bullicën, do ato që janë të mlaj, edhe që është rrezik që apo çohen as po çohen. Megjithëse alhamdulillah, baballarët e tonë dhe familjarët tonë gjithmonë kanë prej
lupe kanë prej 10 mdhaje edhe, kështu që nuk kanë pas probleme. Edhe arab gjithmonë kanë prej deve, edhe s'kan pas probleme shumë. Normalisht që ai që e pret do të pas kujdes. Sidoqoftë, me sa unë e di Allahu alem, domthon fjala haxhallarën këtë meselë është që ajo rryma nuk e mbyt. Se sikur se rryma e mbyt, atë domthon është haram me hongër, sa janë çoftin. Mirë po rryma vetëm e trullon që ai mos më çohet me ladrua me ik, e pastaj ti e ke prej shpresojmë edhe me lejen e Allahut kurbani yt është në rregull, kurbani është tamam, mirë po nuk ka pas nevojë me bë me rrym. Ti ke mujt me alidh katër kont, edhe me prej sikur që e ke prej, kështu që viteve tjera kur të presh kurban mos e përsërit këtë. Wallahu alam. Wa sallallahu sallam ala nabina Muhammad. Të nderuar dëgjues, vëllezër dhe motra të Radio Pendimit, pra erdhi fundi edhe këtij emisioni, pra emisionit Pyet Hoxhën. Kemi pra gjithsej edhe 4 minuta kohë hapësirë për çan së bashku, do të vazhdojmë edhe me dy mesazhe të fundit Hoxh. Thotë një motër muslimane, pra pyet, thotë i ka vdekë motra 26, po ti kesh 20 vjeçare, dhe ata për shpjetin e saj kanë vendosë që të mi japin mua 100 euro. E unë nuk i kam pranu që me i kondu hatë me sepse i kam thënë nuk lexoj Kur'an me para. Dhe është haram një gjë e tillë, por ajo ka komgull që të mi jep dhe unë e mora ato para, por e frigova mi përdor për diçka tjetër o dhe e preva një kurban për Bajram, duke shtuar edhe pak para, pra të mijat, a kam bërë mirë për këtë veprim apo jo, dëshiroj një këshill, një sqarim nga Hoxha për këtë çështje. Selam aleikum. Allah shpëlbeft. Ata, do të thonë, çështja e hatmës është një çështje që është po, çështje e mëshme, meselë e mëshme, edhe tash tek populli faktikisht është praktiku kjo shumë. Njerëzit duke mos ditë me lexu Kur'an vet, edhe pastaj duke ditë vlerën e madhe të leximit të Kur'anit, e kanë bërë traditë hoxhëllarët e vjetër apo disa prej tyre më mirë më thon, që me lexu Kur'an për të vdekurin. Ne i lutim Allahun dërgjon që t'ia bëjë kabull atë vepër, mirë po pejgamberi sallallahu alejhi wasallam nuk e ka praktikuar këtë praktikë. E asë sahabët e ti të mëdhajt, e asë të voglit, Allah alem, dëmonë, nuk e kam praktiku këtë praktik që me lezu Kur'an, me bohatme për të vdekurin. Pra të, kur ka vdek pejgamberi a.s., Ebu Bekri dhe sahabët si kanë knu hatme pejgamberit a.s. E asë kur ka vdek Ebu Bekri, tjerë si kanë knu hatme. Asë kur ka vdek Omeri, asë kur ka vdek Othmani, asë kur ka vdek, vdek Aliu, as Muaviju kur kam vdek, do më thonë, kërkush pi muslimanve, pi sahabeve, as pi tabiinve, nuk i kanë ba hatme atyre. Si do qoftë, ti ke marrë të pare, inshallah Allah dhe lëshanu atyne ua ka pranu atë sadak, të cilën ta e kanë ba njët për qikën e vetë, apo për motrën e vetë, ti ke brej kurban, inshallah Allah atyne ja ka ba kabul sadakën, e ty ta ka ba kabul kurbanin, walhamdulillah. Kalojmë tek pyetja fundit për këtë emision, inshallah, thot një dëgjues, apo një dëgjues, thot selam aleikum nga Denimarka, ju përshëndes dhe doja të pyesja Hoxhën, kam qenë në Kosovë verës dhe shumë kam dëgjuar se shumë femra kanë gjitë mbulesën se po paguishin nga një shoqat. Thot, a unë gjyna që të flasësh këso fjalë për këto motra tona të ndëruara? Mos jemi në pyetjen e fundit. Unë, kjo është një prall e mëshme. Prall është edhe për ata që pilshojnë mjekrat po marrin pare, edhe ato çika që po mbulojnë po marrin pare. Mu kur të më thojnë kështu, unë i tham, po gjamna beqat shëqat se unë gruën e kam e mbules, kunatat i kam e mbules, çikat e vllaznimi i kam e mbules, atër të regonëmi që këtë të konkurojët edhe unë të marrë pare. Po në qovë për mjekrën e kam mëti, kështu që kishmi marrë këgjët të pare të mina. Do më thonë, mas pare kjo është një prall, dhe këto e thujnë, zakonisht kushtë e thujnë këto? Këto e thujnë ata që s'falen, ata që se praktikojnë. Do më thonë, a ke ndëgjutin dhe një që është me shami, edhe thëtë se këto me shami apo marrin pare? Apo, a ke ndëgjutin dhe një që është me mjekër, edhe thëtë se këta me mjekër apo marrin pare? Më kjo është një gjunin haj madhë, kjo është një mkat i madhë. Sepse, kjo është mas pare shpifje, një. E dyta është që është në nëshmim për motra tona. Dhe treta është që ne ju him njët motrave tona. Do më thonë, ne u amohojmë njëtin. Sepse sot një motër kur në Kosovë, gjithë kjo lakuricësi,
Me të vërtet, ajo motër e cila e vënë shamien ti sotit, është një mujahide e madhe pasha Zotin. Sepse krejt njerëzit po krejt femrat po zbulohen e po qilen e mës vet, e të më thonë, e ajo po mbulën trupin e vet, pasha Zotin është një mujahide e madhe. E kur thujnë kështu, ti thuju, ato që po hecin me kani veç 10 cm trupin e mbulojnë, që ato kush pi pagun, që atyne kush pi e pare, cëla shëqat për e pa atyne. Pra kur thujnë dikush se këto beshamia po mbulojnë me pare, ti thuju, e ato që po deshen për çdo dit, atyne kush pi e pare. Veç që ka që dhe mi aftën, insha Allah ta'ala, e lusim Allahun dhe nëshanu që të nash shpërblej për këtë, mas pari të shpërblej radio pendimin, vllahën ton Hevzien, edhe vllahën ton Naimin, edhe të gjitha ata të cilët mundohen edhe punojnë. Me të vërtet kjo është një radio mubareke që Allahu dhe lëshanu i ka dhënë bereqet. Inshallah Allahu dhe lëshanu i e bereqet edhe ma shumë edhe bën që muslimanet të ndëgjojnë edhe të marrë mësime prej saj. O gjëndëruar, Allah e shpërbleft edhe unë emrin të personal dhe të tërë stafit të radiopendimit, i falëndrojmë që keni udhëtuar nga Ferizaj në Prizren për në qenë pra pjesë e këti emisioni dhe për dhënë dhe ju kontributin tuaj në radiopendim, sikur se i apën edhe shumë më gjallar tjerë, pra dhe njerë ju falëndrojmë që keni pranuar dhe jeni përgjigjur ftesës son. Allah e shpërbleft edhe njerë, inshallah, me të vërtet kjo është një respekt që të marrësh pjesë në këtë radio që është serioze, radio e cila na mëson fejen edhe shumë njerë e mësën fejen dhe praktikon që Allah e ka bo sebeb këtë radio. E lusim Allah në të nëshanë që t'jep bereqet dhe t'jep në dëgjishmëri sa më shumë. E lusim Allah në të nëshanë hu që t'aj falë gjunat në katët. Ato që a këna qëllu është për Allahut dhe ato që se këna qëllu është për neve dhe për shetanit. E lusim Allah në të nëshanë që t'na rujt për kurtha dhe shetanit. I falendrojmë dëgjus të gjitha ata të zërt jenë paracit me telefonata edhe ata të cilët kanë bërë pyetje për mes mesajëve. Allah ish për bleft. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Aleikum salam, hoqë ndëruar. Të ndëruar dëgjuas, ka qishte për këtë emision duke shpresuar që ndajtë të kënaqur me përgjigjet e hoqës ndëruar pra Faruk Loaj nga qyteti i Ferizajt. Sigurisht edhe shumë telefonata dhe shumë mesaje kanë mbetur pa i dhënë përgjigje, por shpresojmë në mikuptimin tuaj, ka qishte koha jon. Dhe takimin ton të radhës i përshëndesim me salamu aleikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Emisioni pyetë hoqën. Emisioni Pyetë Hoxhën. Çdo tanite nga ora 14 drejt pas drejti nga studio numër 3. Emisioni Pyetë Hoxhën. Hoxhallar të ndryshëm nga trevat tona shqiptare. Emisioni Pyetë Hoxhën. Emisioni është i drejtë për drejtë dhe kontaktuat 00414569903. Emisioni Pyetë Hoxhën.